Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar vëllezër dhe motra, paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Ramazani është një nga shtyllat e fesë islame. Është muaj i cili karakterizohet me adhurimin e agjerimit. Dhe siç e dini, agjerimi nuk është një adhurim i cili nënkupton vetëm abstenimin nga ushqimet dhe pijet, por se është një adhurim i cili në radhë të parë synon vetëdijsimin e besimtarit. Synon formësimin e karakterit dhe personalitetit të tij. Dhe ne me lejnë Allahu xhallahu ala, sonte do të mundohemi që para jush të prezantojmë disa nga urtësitë themelore të agjerimit. Pra, çfarë nënkupton agjerimi si adhurim për besimtarin? Dhe cilat janë urtësit dhe sekretet e tij. Agjerimi në radhë të parë është një adhurim i cili i kontribuan zbulimit të idealit të besimtarit. E dini që njeriu në këtë botë është i krijuar për të adhuruar Allahun xhallahu ala. Është i krijuar që ti përulet krijuesit të tij. Dhe agjerimi si një adhurim me këto karakteristika që ka, pra në njërën anë me abstenimin nga ushqimet dhe pijet, dhe në anën tjetër me adhurimet shtesë, me namazin, me lëmoshën, me adhurimet tjera përkatëse, arrin që më së miri t'i ofroj besimtarit këtë ideal, idealin e devotshmërisë. Allahu xhallahu ala ka thënë: Ja e juha alledhina amanu kutibe alejkumus sijam, kema kutibe alledhina min kablikum laallekum të të tëkun. O ju që keni besuar, agjerimi është bërë obligim për ju, ashtu si që ka qenë edhe për popujt para jush. E cilë është urësia? Cilë është qëllimi agjerimet? Pse Zotë ka obliguar për ne? Laallekum të të tëkun. Që ju t'i a keni friken Allahat, që ju të bëheni më të devotshëm, që ju të përfillni urdhëresat e Allahut dhe të shmangeni ndalesave të tij. Agjerimi është i rëndësishëm dhe urtësi tjetër e tij është se ai nxit besimtarin për të adhuruar Allahun xhallahu ala, nga se është një ibadet, një adhurim i cili kryhet vetëm për Allahun xhallahu ala. Të nderuar vëllezër, dhe doja që derisa po e them këtë, përkujtoni pse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë se gjitha veprat që i bën njeriu janë për të me përjashtim të agjerimit. Sigurisht e keni dëgjuar të hadith, Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: Kullu amal ibn adam la illa as-siyam fa innahu li wa ana azib. Gjitha veprat që i bën njeriu janë për të me përjashtim të agjerimit, i cili është për mua, thot Allahu, hadithi është kutsi, dhe unë shpërblej për të. A ju ka shkuar ndonjëherë në dërmend pyesni përse Allahu xhallahu ala ka veçuar agjerimin prej gjitha adhurimeve tjera që ta veçoj vetëm për vete? Pse vetëm agjerimi është për Allahun, kur në fakt e tëra ajo që ne bëjmë është për Allahun? Edhe namazi ynë, edhe lëmosha jonë, edhe kurbani, edhe haxhi, me një fjalë, këtë atë që e bëjmë për Allahun xhallahu ala. Por pse agjerimi është veçuar me këtë atribut? Ka thënë Imam Nevaviu, Allahu mëshiroft, agjerimi është veçuar me këtë atribut për arsye se nuk ka idhull, nuk ka zot i rrem, nuk ka diktator i cili është respektuar me agjerim. E dini fare mirë që në këtë botë njerëzit adhurojnë edhe zotat të tjerë pos Allahu xhallahu ala, adhurojnë diellin, adhurojnë planete, adhurojnë zotat të cilat i bëjnë me duart e veta. Mirë po, nuk ka shënuar historia asnjëherë që dikush prej njerëzve për ndonjë nga këta idhuj apo për ndonjë nga ata paganët, ata
diktatorët, ata tiranët, të ketë agjëruar për të. Pra agjërimi është një adhurim ekskluziv që kryhet vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Është një adhurim që nuk është kryer asnjëherë më parë për askënd. Është një adhurim që me këto përmasa nuk është kryer kurrë për askënd. Edhe agjërimi i Ramazanit nuk është një ditë, nuk është asnjë javë, është një muaj të tërë dhe nuk është shënuar në histori që dikush ta ketë respektuar dikë me agjërim një muaj. Agjërimi është për Allahun subhanahu wa taala, për arsye se agjërimi reflekton sinqeritetin më të madh të besimtarit. Sigurisht ka mundësi që njeriu të hyjë në shtëpinë e tij, të mbyllet në shtëpinë e tij, e pastaj të hajë, të pijë dhe t'ju thotë njerëzve se agjëroj, nga se askush nuk e sheh. Por bindja se Allahu na mbikëqyr, se Allahu na sheh, e mban atë të fortë që të agjëroj, që të braktis ushqimin edhe atëherë kur njerëzit nuk e shohin, që të braktis pijen edhe atëherë kur nuk e shohin njerëzit. Agjërimi arrin që sinqeritetin ta mishroj me personalitetin e besimtarit. Të ndëruar vëllezër dhe motra, urtësi tjetër e agjërimit është edhe falëndrimi. Besimtari i cili shijon atë shijen e hidhur të urisë dhe etjes, përjeton për një muaj të tërë urinë dhe etjen, sigurisht se do të vëdisohet krahas atyre të mirave që Allahu xhallahu ala ka dhënë atij. Do të vëdisohet për falëndrimin që duhet t'ia bën Allahut subhanahu wa taala. Për arsye se ka shumë të tjerë në këtë botë që janë privuar edhe jashtë Ramazanit nga ushqimi dhe pija. Ka shumë të tjerë në këtë botë që kanë mungesë ushqimi për çdo ditë. Ata e kanë Ramazan të dhunë shumë çdo ditë të vitit. Andaj besimtarin sigurisht se ky moment i cili është një moment shpirtëror për të, do ta bën më të vetëdijshëm, jo vetëm krahas falënderimit për mirësitë që Allahu xhallahu ala ja ka dhënë, por edhe krahas obligimit që ka për të tjerët, obligimit që ka për të solidarizuar me të varfërit. Ndjesia për të falëndëruar Allahun xhallahu ala do ta bën atë që të mendoj për të afërmin e tij, të mendoj për skamnorin dhe në këto ditë madhështore të Ramazanit të afrohet afër tyre me ndihmën e tij. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Men fattara sa'iman kana lahu mithla ajri, kana lahu mithlu ajri, ghayr annahu la yanqusu min ujurihim shay'a." Ai që jep ushqim një agjëruese, ai do të ketë edhe shpërblimin e tij, edhe pse këtij të fundit fare nuk do t'i paksohet shpërblimi. Pra agjërimi është si thuash një lloj adhurimi i përmasave të shumta, adhurim që vetëdijson besimtarin për falënderim, por edhe për të qenë solidar me të tjerët. Agjërimi është i rëndësishëm, të ndëruar vëllezër dhe motra, për shkak se është një vepër e cila për rëndësinë dhe vlerën e madhe që ka merret si vepër krahasuese. Pra, për të vlerësuar se çfarë shpërblimi të madh mund të ketë një vepër, atëherë merret shembull agjërimi. Muhamedi alayhi salatu wassalam, duke folur për vlerën e madhe që ka morali i mirë, thotë se ai që ka moral të mirë, wa inna husna al-khuluqi la yablughu darajat as-sa'imin, dhe vërtet morali i mirë do të mbërrin shkallët, do të mbërrin në piedestalin e agjërimit, që nën kupton se agjërimi është një vepër e lartë, një vepër e madhe me vlerën e të cilit adhurim krahasohen edhe veprat tjera. Të ndëruar vëllezër dhe motra, agjërimi është muaji në cilin besimtarin arrin të zbuloj identitetin e tij të vërtet. Agjërimi është muaji në cilin besimtari arrin të gjejë rrugën që cilën duhet ta trasej në gjatë jetës së tij, rrugën e adhurimit. Dhe siç e kemi përmendur edhe më parë,
agjerimi ka një synim, ka një qëllim, ka një objektiv, që besimtarin të bëj sa më afër Allahu Xhellahu Ala, që besimtarin të afroj sa më afër krijuës të ti, është vepra e cila ngushton distancat ndërmjet Zotit dhe robit ti, është vepra e cila në ofron për herë me Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Agjerimi është adhurimi për cilin besimtari ndjen knatësinë më të madhe, për arsye se është duke adhuruar Allahun Xhellahu Ala, është me një adhurim ekskluziv që askush nuk ja ka kushtuar askujt më parë. Pra është adhurim që kryhet vetëm për Zotin e ti. Dhe si porosi të kësaj ligjërate, dhe doja që devotshmëria të jetë objektiva jonë. Jemi në muajin e Ramazanit, muajin për cilin Allahu Xhellahu Ala ka thënë se ka objektiv kryesore devotshmërinë. Andaj të bëhemi të devotshëm nga se kësaj arrim edhe kënaqësinë e Allahut. Assalamu alaikum.